kushtëzu që kushdo që dëshiron me apliku, duhet me hy në Ramadan Challenge, një Telegram bot që është kriju specifikisht për me ndihmu, me filtru njerëzit, ose kandidatët. Domethënë s'mundet gjithkush me apliku. Kujt i teket me hy me apliku, po duhet me kalu në çdo proceset e Ramadan Challenge. Mundet teoretikisht mundet gjithkush, po praktikisht ata njerëz që vinë në xhami janë pjesë të komunitetit tonë zakonisht. Unë nuk e kom diskriminu kërkan. Të gjithë janë të ftuar në xhami, siç e dim, kështu që pse jo edhe ata që më përpara se kanë frekuentuar xhamin, mendoj që është një vend shumë i mirë kur shpërndohen virtyte, vlera të mira, edhe nëse ju jeni që po interesoni të martoheni me një musliman, pse jo edhe rrugës të mësoni më shumë për islamin. E kjo Ramadan Challenge, çfarë lidhje ka me aplikacionin? Muslim Matchmaker dhe Ramadan Challenge janë të ndërlidhura shumë njëna me tjetrën, për arsye se Muslim Matchmaker nuk ka vlerë, kisha thonë, nëse nuk filtrohen personat e duhur. Për arsye se ne po kërkojmë një zgjidhje për komunitetin tonë që shtash, edhe pastaj ka shumë keqpërdorime që munden me ndodh prej personave që hyjnë, prandaj realisht po të mos ishte ideja Ramadan Challenge, Muslim Matchmaker s'kish funksionu. Për arsye të keqpërdorimeve që mundin me ndodh aty. Po gjithashtu Ramadan Challenge është i fton njerëzit në vepra të mira, çka e balancon të mirën e këtij projekti, se realisht ka rreziqe prej Muslim Matchmaker nga keqpërdorime të ndryshme, por nëse ne po i ftojmë të mbledhim 10 pikë të komunitetit duke i ndjek evenimente islame në xhamia tona në Kosovë, atëherë kjo e mirë ja mbishkruan ose e çfuqizon rreziqet që i ka Muslim Matchmaker si aplikacion. Çka bën në Ramadan Challenge që po na nxjerr? Po, çush thash, ne i kushtëzojmë kush dëshiron me hi në Muslim Matchmaker, me gjetë një kandidat përshtatshëm, ne i kushtëzojmë ata me ndjek këto evenimente në për xhamiat e Kosovës, dhe realisht është një arsye më shumë që mi nxit ata. E na i bëjmë tik të Ramadan Challenge që jemi konë në xhami, kemi lexuar Kur'an. Jo, ne nuk i bëjmë tik, ne i bëjmë share live location. Është një teknologji shumë avancuar që e ndërlidh rrjetin 4G që është shpërndarë në krejt Kosovën dhe gjithashtu infrastrukturën ekzistuese të krejt xhamiave. Ne kemi regjistruar 561 xhamia në të gjitha fshatrat dhe qytetet e Kosovës, ashtu që gjithashtu edhe rrjeti 4G është i pranishëm gjithka, ashtu që përmes internetit ti e dërgon lokacionin në databazë për vendodhjen tonë, edhe aplikacioni në databazë algoritmi e konfirmon që ti vërtet je aty, edhe e validon edhe geolocation ose pozitën gjeografike, edhe konfirmon që edhe informata që ti ki nda me neve nuk janë informata fiktive që po i simulon me një software X, po janë reale, me algoritme, po tham, komplekse që ndërthurin edhe lëvizjen e satelitave të GPS-it, për arsye se janë 2 ose më shumë satelita që janë duke reflektu pozitën tonë, edhe janë të kalkulu pozitën tonë, edhe gjatë lëvizjes satelitave në orbitat e tyre, kemi kalim për një sateliti në një satelit, edhe grumbullohen, edhe nëse qëndron me një pozit, grumbullohen pikat gjeografike që ti dërgon në një grupacion të veçantë që i përket asaj pozite dhe asaj kohe, që na mundson neve mi deshifru
kush është pozitë gjeografike që po ndodhet në kohë reale, kush është që po bëhet simulim. Domethënë është një algoritëm kompleks që po i sigurt. Dhe i sigurt që ka mundësi edhe mund të dalë edhe si teme doktoraturës. Unë kam kontaktu edhe jam konsultu edhe me programer edhe me shkencëtar të dhënave edhe me studenta të shkencave kompjuterike për me konfirmu edhe me ata që kjo zgjidhje është zgjidhje adekuate për këtë punë. Edhe më kanë sugjeru edhe më kanë ftu pse jo mi bë edhe tim doktoraturës. Po unë i falenderoj të gjithë ata që më kanë ndihmu edhe më kanë vlerësu për të mirë. Po kjo është sot dashta me potencu se i kom dhënë shumë rëndësi kësaj, edhe gjithashtu shumë rëndësi indikatorëve të përshtatjes, edhe është një zgjidhje që ka më konë për të gjithë të rinjtë dhe të rejat e Kosovës. Për momentin është duke u hostuar në servera në Gjermani, edhe qatë shumë kanë kapacitet, so që edhe mendoj edhe të gjithë të rejat dhe të rinjt e Kosovës me hy njëjtën kohë me shkru, ju jep shërbimin kualitativ. Unë kam insistu që gjithçka me qenë korrekte në këtë aplikacion, ashtu që për çdo të hyra që i marrim ne me garantu shërbime kualitative. Edhe mos më konë dëshpëruese për dikën që hen për kualitetin që ka, edhe për si është strukturu për mrena, si është konfiguru. Sa kohë na merr, më fal që po ndërprej.